Sot do të flasim diçka në lidhje me ndërtimin e atomit. Ideja se materia ka strukturë grimcore atomike është shfaqur qysh në kohën e Greqisë së lashtë. Disa dietarë si Demokriti, Leukipi e të tjerë pohonin se çdo substancë përbëhet nga disa pjesë shumë të vogla që i quajtën atome. Prandaj, fjala atom rrjedh nga kjo periudhë, pra nga gjuha greke, atomos që do të thotë i pandashëm. Një mendim i tillë se atomet janë grimcat më të imta të materjes ka ekzistuar deri në vitin 1896, kur Becquerel, pra Henri Becquerel, zbuloi rrezatimin radioaktiv. Rrezatimi radioaktiv paraqet rrezatimin apo zbërthimin spontan të disa elementeve radioaktive. Këtu për shembull kemi disa rreze që po dalin nga një burim radioaktiv dhe këto rreze grimc që i paraqesin grimcat alfa që anojnë ka pllaka negative e një kondenzatori, grimcat beta që anojnë ka pllaka pozitive e një kondenzatori sepse këto beta janë negative që thjesht janë elektrone, alfa janë pozitive sepse janë bërthama të heliumit, edhe disa rreze gamma të cilat nuk anojnë në asnjënën anë apo asnjënën pllakë të kondenzatorit apo edhe poqëse vendosim një polet e një magneti permanent këtu. Me anën e një eksperimenti, pra me anën e gypit të kruksit, Thomsoni me vitin 1897, pra Joseph Thomson, pra zbuloi elektronin. Edhe ky me atë rast paraqiti modelin e vet, i cili quhet modeli statik i atomit apo modeli i pudingut me orra. Ktu kemi gypin e kruksit, ku rrezet katodike që kalojnë në mes të dy pllakave të kondenzatorit, gjithherë të ndrojnë fusha elektrike mbrana pllakave dhe ndrojnë polet e pllakave, gjithmonë elektronet kanë me shkuë kahona pozitive. Shiqoni pra, pozitive, pozitive kënej, pozitive, pozitive. Prandaj, Thomsoni e paraqiti modelin e vetë, si një sferë e cila ne ka të shpërndar elektricitetin pozitiv në tërë hapsirën e sferës, pra që është e nuktu me plus kjo ngjyra e kuqe, edhe brenda kësaj sfere ai mendoi se ekzistojnë disa grimcëza shumë të vogla, të cilat i quajti pra elektrone, pra me elektricitet negativ. Edhe ky lloj modeli i Thomsonit i ngjante si një pudingut ku kemi vendosë në përte grimcëza të orrave, prandaj edhe ka marrë emnin modeli i pudingut me orra. Veç duhet të dim se ky model quhet ndryshe edhe statik, sepse elektronit këtu paraqiten si të pa lëvizshme, pra janë statike. Rutherfordi mendoi se modeli i Thomsonit duhet të ketë gabime, prandaj ai bëri disa eksperimente, edhe ai bëri eksperiment me grimcat alfa, të cilat janë pozitive, edhe sipas modelit të Thomsonit këto grimca alfa do të ishte dashtë të kalonin nëpër atom. Këte e priti Rutherfordi, por ai e vreti që përveç grimcave të cilat kalonin nëpër atom, disa një numër u kthyen mrapsht. Prandaj mund të themi, pra ai konkludoi se këto u kthyen mrapsht për shkak të prezencës së elektricitetit pozitiv të koncentruar në qendër të atomit. Pra këtu kemi pritshmërinë e Rutherfordit për modelin e Thomsonit, pra që rrezet alfa
kur kalojnë në përfoljen e arit, duhet të mos devijojnë ose devijimi i tyre të jetë shumë i vogël, po ai vreti në realitet që këto grimca kur po kalojnë në pllakën, pra në foljen e aluminit, që është një pllakë shumë e hollë, pra përveç grimcave që po kalojnë nëpërte, disa edhe po reflektohen, të cilat reflektohen për arsye të ekzistencës së elektricitetit pozitiv të koncentruar në bërthamën e atomit. Prandaj, Rutherfordi paraqiti modelin e vet, i cili thotë se atomi përbëhet prej bërthamës dhe mbështjellësit, ku ky mbështjellës përbëhet prej elektroneve, e bërthama prej protoneve dhe neutroneve, prandaj sipas ti elektronet janë me elektricitet negativ dhe tërë mbështjellësi ka elektricitet negativ, e bërthama ka elektricitet pozitiv për shkak të protoneve që kanë elektricitet pozitiv, edhe sipas ti këto elektrone rreth bërthamës gjithmonë janë në lëvizje, prandaj edhe quhet model dinamik. Ndërsa ngjason në sistemin planetar, ku sikurse dielli që është në mes e rreth tij rrotullohen planetet, pra e ka atë ngjajshmëni, prandaj modeli i Rutherfordit shpesh herë quhet si model planetar, apo model dinamik për shkak të lëvizjes së elektroneve. Këtu është paraqitur atomi i karbonit, i cili ka 6 elektrone edhe 6 protone, pra edhe pasi që 6 janë elektrone e 6 protone, pra numri i elektroneve dhe i protoneve i barabartë, atëherë mund të themi se atomi i karbonit krejt është elektroneutral. Njësoj kemi edhe për të gjitha atomet tjera, të gjitha kanë numër të protoneve dhe elektroneve të barabartë, ndërsa numri i neutroneve mund të ndryshojë, që do të shihni në fund në një tabelë të sistemit periodik. Modeli i Rutherfordit përdoret edhe sot, edhe ja këtu keni disa elemente, për shembull, modeli i atomit të hidrogenit, pra edhe atomi i hidrogenit është më i thjeshtë në natyrë, ky ka vetëm një proton, edhe ky proton paraqet bërthamën e tij, edhe një elektron që rrotullohet rreth tij. Këtu kemi atomin e heliumit, edhe ky ka dy elektrone në mbështjellës dhe dy protone në bërthamë, edhe dy neutrone në bërthamë. Këtu kemi atomin e karbonit që ka 6 elektrone në mbështjellës dhe ka 6 protone në bërthamë. Kuptohet ka edhe 6 neutrone në bërthamë. Edhe këtu kemi të paraqitur atomin e neonit, edhe të disa elemente tjera do t'i shohim pak më vonë. Pra, thamë që modeli i Rutherfordit pra pranohet edhe diskutohet edhe sot, edhe përdoret si model për të shpjeguar atomin, ndërsa Bohri bëri po ashtu edhe disa eksperimente tjera më vonë, edhe ky paraqiti dy postulate për atomin, i cili postulati i parë thotë se elektroni në atom mund të rrotullohet rreth bërthamës, vetëm në orbitat caktuara, e jo në çfarëdo lloj orbite. Do me thonë, çdo elektron e ka vendin e vetë. Ndërsa postulati i dytë thotë se në qoftë se një elektron kalon prej një niveli në nivelin tjetër energjetik, pra prej një gjendje stacionare në gjendjen tjetër, atëherë ky duhet të absorboj ose të emetoj energji të barabartë me një kuant të rrëzatimit elektromagnetik H herë ny, ku H është konstantja e Plankut e ny frekuenca e atij rrëzatimi. Pra, në qoftë se elektroni kalon prej këtij niveli, për shembull n barazi me 3 kemi këtu, në nivelin n barazi me 2, ky ka me emetue një kuant H herë ny. Po në qoftë se e bën të kundërtën, kë duhet me marrë, pra me thith një energji hë herë një, atëherë me u ekscitu dhe me kaluë në një nivel më të lartë. Atomi është i qëndrueshëm, mund të themi, sepse numri i protoneve dhe numri i elektroneve, thamë më herët, është i barabartë. Këtu veprojnë forcat
elektrike, po jo vetëm në mes të protonëve dhe elektronëve, por veprojnë edhe forcat elektrike në mes të dy protonëve të cilat gjinden në bërthom, dhe atëherë bie pyetja, pse pra nuk shpartalohet let bërthoma e një atomi, por mund themi se aty veprojnë disa forcat të cilat janë edhe më të mëdha se sa forcat elektrike, e këto janë forcat bërthamore të cilat i mojnë nukleonet së bashku. Gjdo element kimik shënohet me simbolin e vetë, me numrin e masës dhe me numrin atomik. Simboli mundot me qenë, për shambull, hidrogeni H, heliumi He, karboni C, azotin N, fosfori P, etjer, etjer. Ndërsa, me A mund të shënojmë numrin e masës, që do të shofim se paraqitet me numër, edhe numrin atomik Z. Numri i masës paraqet numrin e të gjitha nukleoneve, pra të gjitha grincave që gjinden në bërthamë, protoneve dhe neutroneve. Ndërsa, numri atomik paraqet vetëm numrin e protoneve. Do me thonë që numri atomik, pra numri i masës A, është i barabart me numrin e neutroneve plus numrin e protoneve. Numri i masës quhet i masës, sepse krejt atomi masën e vet e ka të koncentruar në bërthom, edhe pothuaj se krejt masa e atomit është e barabart me masën e bërthomës vet. Ja, këtu kemi disa elemente kimike, për shembull hidrogeni ka një proton, pra Z është barazi me një, po ky proton në bërthom është i vetmi, prandaj numri nukleoneve është një. Heliumi ka dy protone, po krejt ka grimca katra, që do me thonë që janë dy protone dhe dy neutrone. Karboni ka 6 protone, po edhe 6 neutrone bojnë 12 nukleone, pra 12 grimca në bërthom. Azoti 7 protone, 14 gjithsejt, pra numri masës 14. Oksigeni numri masës 16, pra 16 protone dhe neutrone, e 8 prej tyne pra janë protone. Këtu keni një sistem, një tabel të sistemit periodik, e cila është interaktive edhe ju mund të hyni në këtë web faqe, sepse kjo tabel për ju është shumë e mirë, edhe në këtë me klikim në çdo element do të paraqiten të gjitha të dhënat e atij elementi. Për detyrë shtëpie, do të plotësoni fletoren e punës, faqe 36, dhe detyrat do t'i dërzoni përmes Classroomit. Ju falenderoj për vëmendjen dhe suksese në quiz.